mëngjes, Agon, mirë se erdhe në studio. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën, kënaqësi me që jeni në emisionin juaj. Kënaqësi edhe për neve, t'ju kemi juve dhe veçanërisht flasim për një platformë online të leximit të librave, sot është dita ndërkombëtare e librave, s'ka ardhur me libër Agon, por një platformë që përmban shumë e shumë libra, kanaf.al apo jo? Sakt, po pikërisht për shkak që sot shënohet dita e librit, na jemi të punë një version pak më ndryshe të librit, jemi të vojë për librin digital ose me tentu me digitalizuar edhe formën e leximit. Platforma është mirë përmendë kanaf.al, sot është dita e parë në fakt që vetë se jemi të diskutuar publikisht për këtë projekt edhe po e nisim mbar me juve. Është një platformë e cila ndër të tjera i përmban e-books, domethënë që janë libra online që në ndërkohë kemi mësuar pak më shumë çka dhe çysh janë, audiobooks, story të ndryshme edhe për mbledhje të ndryshme. Platforma është e çastshme, po kryesisht e synon për me ofru sa ma shumë libra në gjuhën Shqipe online, pra të digitalizumit të qasëshme në krejt botën. Bukur shumë. Na e dim që në krejt botën tash më funksionon dhe ndoshta jënë largu pak nga libri klasik njerës fatmirësisht apo fatkytësisht, por me qenë se të gjithë jemi të kyqën në smartphone, e kemi mundësin, pra gjithandej me dëgju edhe audiobook, por jo në vendin tonë. Ndoshta edhe mund të ketë, sepse nuk mund të themi që nuk ka, por të pak të jo një të promovuar kështu, apo edhe të njoftun nga qytetarët e vendit tonë. Për që, sa ka qene nevojshme dhe si ka linë si ide që një audiobook apo një platforme t'il online e digitalizimit të librave të vijë edhe në vendin tonë? E potencove shumë mirë që për fakt të keqë në kulturën tonë nuk ka qenë shumë e praneshme në shta leximi digital, leximi në përgjithsi, ashtë më pak leximi digital për fat të keqë, edhe rrëdhimisht ka linë si domosdoshmëri të e pas parasyshë krejt jemi të fokusun pak më shumë në botën digitale, edhe ndër të tjera e përmendit që është një trend i ri që shumica librave me qenë të qasëshme dhe të lezushëm online, se kjo po është ma e lirë për gjepin e lezuzve, si domos të studentëve, që ju duhet me lezu shumë libra për që nuk mundim i përbalu financiarisht të gjithë, kurse kurion online jenë gjithmonë ma të lirë, po edhe dyta na jemi konstant në lëvizje, jemi të lëviz brenda ditës për shkak të intensitetit të jetës, po edhe me udhëtime me gjona, e ka një herë edhe që ajo bartja fizike, libra mundet me qenë problematike në vete. Edhe ta është më thonë, ki qasje në kohë rekord në gjitha libra që ty të interesojnë. Kështu që mendoj, nisma ka qenë të jetën e vëjshme, si do mës edhe për me tentu me e sensibilizu pak më shumë masën e gjerë rrët ledzimit, të mirave ledzimit, e si do mës kura jo është i qasëshëm në krej telefonat tonë, se në qovë se për qëfar do arsye qasja në libra fizikisht ka qenë problematike për shumë 33, sidomos në vendet tjera jashtë atë Prishtinës, të pak të në tash kër është online është qasëshme, jo vetëm pra ta, dëmë thonë libra të Shqip, jo vetëm pra ta shqetoj në Kosovë, në Shqipni, ose ku do që ka shqiptar në krejt botën, të përshqit dhe diasporën, po dhe të kuj që dojnë në su gjunë Shqipe. Vishvlio këtu me përmend, kjo si nisme vjen prej Armand Hasanin, që është vizirasin ta përshëndes, a jeshtë një djallë që kryesisht ka bëj me sektorin e IT-së, edhe më ka duke shumë interesant dëshira e tina si qysh me i përdojnë krejt afsit e veta për IT dhe për programim për me ofru një diçka që jo domosdoshmëri lidhet me sektorin e ti. Po e mira platformës është që mundet me përmbajt libra edhe për programim, po dhe libra për shumë qashtit e tjera. Dhe flasim veç e veç edhe për librat, por kur kom hullum tu fillimisht për libra digital, kom pa shumë komente që është një kohë shumë dinamike që jemi duke e jetu dhe zakonisht qytetarët e vendeve të ndryshme shfrytëzojnë atë periudhën kohore që edhe me shfrytëzu kohën më mirë, edhe më smehum shumë kohë me lexu, po njëkohësisht me bëu disa veprime. Audiobook i vendos kufjet në vesh, mundesh me vozit, mundesh me ecë, me vrapu, me krypunë të shtëpisë, derisa i bën dy veprime njëkohësisht, pra pa pas nevojë me lexu, me u fokusu tanë si shtaty, e dëgjon edhe i kryin disa punë. Ma mërmenja që edhe kjo kam ju fjën në punë, atyne që dëqërojnë me ledzu, po gjithë mund thonë që s'po kam ko me ledzu. Pra shë kanë mundësin. Po, pikrish, pajtohem, është shumirë që e përmendis, në fakt që është edhe ideja audiobooks, me qenë shumë atë qasëshme dhe mujtë me dëgju krejt librin, edhe ndësha duket pak ma interesant, se nëse jetu e ledzu veçve, mune me t'ik vëmendja, ose me t'mar vëmendja një dishka tjetër, a kur jetu e dëgju ta mam, hen, këshu me një farë raporti tjetër me narator nëse me lezusin e librit, po ashtu kjo është edhe për persona që kanë probleme të pamërit, që ofshin
të verbër ose në aspektin e të shenjës të verbër, munden me dëgju gjitha audiobook që janë të qasshme. Edhe po, unë për shembull kam gjetur shumë shpesh veten ose të shku në fakultet ose të lë end ose ku dijon e dizo këtu punë të shtëpisë të kryet të dëgjoni audiobook në të njëjtën kohë dhe është interesante. Edhe vlen më përmend që përveç audiobooks ka edhe përmbledhje dhe sore që në audio më të shkurtra. Ta zëmë se dikush nuk ka kohë disa orë mi dedikon një audiobook të paktën i ka 10 minuta që dëgjoni për mbajtje, po një përmbledhje të çati libri, referatin ose sore të ndryshme se po tentojmë me kryer në një farë platforme ku të gjithë njerëzit, po sidomos të rinjtë dhe të reja që nësha nuk kanë mundësi financiare me botu një libër ose një përmbledhje, me pas si mundësi për sorit e tyne me i shkru dhe me publiku në platformë. Pra, do tjetë një mundësi shumë e mire për ata që dëshirojnë të promovohen në këtë përmes kësaj platforme, apo jo? Pa tjetër që po. Ska ndoshta kushte financiare për me botu librin edhe me shpërndoa? Po, shumë sakt, në fakt shumë shëpi botuese, po edhe autorë të ndryshëm munden me i përfshi librat e tyre në këtë platformë. Patjetër që ekziston një komision vlerësues që e bën një farë lloj matje të se cilat libra munden me qenë, por është mundësia edhe për shëpi botuese, por edhe për autorët që nuk kanë ende të botuar diçka fizikisht për me i bë pjesë librat e tyre në pjesë të platformës. Se do të zgjojë një farë procedurë e lehtë, është patjetër falas, në kuptimin që munden me i bë pjesë librat e tyre në platformë falas, edhe më pas me i shitë në varësisht prej qysh çka ofrojnë dhe më thonë çka është mos anë çmimi i krejt asaj. Por është shumë mundësi e mirë edhe për shtëpitë botuese edhe për autorë të ndryshëm, kjo sepse fillimisht kanë çasje shumë më të mëdha, shumë më të gjatë. Do thonë kemi pas shumë kontakt dhe prej fillimit të platformës shumë të rinë dhe të reja prej diasporës na kanë shkruar, sepse kanë shumë qejf me lexuar në shqip, por kanë shumë pak mundësi noshta. Edhe përmes platformës e kanë mundësinë domethënë me lexuar kudo që janë në botë, edhe diasporën në Shtetet Bashkuara të Amerikës ose në Australi ose sa do larmi që janë fizikisht e kanë mundësi me lezu shqip online. Është masën e ma e lirë, është ma e qasshme, edhe që shë përmenë në disa arë është shumë ma e letë, sepse për shemë mund t'i në telefon mund shmi pas krejt librat, kur do që u thënë, ose ku do që jetu prit në rand, dikoj mund është me hi me shfletu, pa pas nevoj me marë në shani liber fizikisht ose gjonat të tjera. Edhe ndër të tjera, diçka që dëna me përmenë që mund ka bo shumë për shtypje gongje, është në brenda, në thonë gjatë ledzimit, ki mundësi me ndryshu stilet e ndryshme të ledzimit, është me ndryshu në gjyrën, fontin, paragrafen, mi zmadhu shumë atë qështë do që të përshtatë në ty, mi ndryshu fontin, të ngjyrën, do thonë shumë e qasme që çdo që i përshtatë të synit tënd, edhe ndër të tjera, gjithçka që bën highlight, mundesh me marrë në fund si PDF. Pra çka do që ti bën highlight që ti duket më interesant, ta bëni përmbledhje vetë aplikacione që ti mundesh me i printu çat përmbledhje. Ta zëm nëse ku dion e kemë lexuar një libër për shkollë, gjona që ti të interesojnë i bën highlight dhe masa ne krej çat përmbledhje të highlights, gjona që i kanë nënvizu vetë ki të qasme në fund për mi. E për mua çaj më ka dhënë shumë interesant se zakonisht do të shme majtë shënime, kështu që ja ku kemi edhe faqen këtu prapa nesh, mundemi pra me zgjedhë cilën do gjuhë që dojmë, përfshi fillimisht apo parimisht gjuhën shqipe. Pastaj kemi edhe librat që veç janë të ngarkuar në këtë platformë, dhe pastaj ide për shkrim, për të krijuar diçka nga asgjëja, bukur shumë. Edhe ndër të tjera është interesant, më falë, për se cilin liber, ka mundësi me, do thonë, masit përfundon librin, me pas edhe quiz, ose për shkak milion disa rekomenteve ose me çeni far bisede publike ku krejt ata që lexojnë mundën mi nda për shqipet e ty në rreth librit. Shumë mirë. Me komentu, po me pa është një farë shumë. Ka kanë vështrimi i shumë kujt. Janë disa prej titujve më të shikuar tani në moment, sa është lansuar dhe kjo platformë, tregon është aplikacion që mundem të shkarkoj edhe në telefon apo vetëm web faqe? Po, është edhe web faqe, por është edhe i qasshëm si aplikacion për Android dhe për iOS, pra është i qasshëm platforma për të gjithë falas. Më vlen më përmend që për shkrimet edhe soret janë gjithmonë falas, kurse për audiobooks edhe për e-books zakonisht me pagesë për shkak të shtëpisë botuese, masa edhe krejt procesi që duhet më shku, por është gjithmonë shumë më lirë se saqë është ajo fizike. Edhe janë e përmendëm disa herë qasme, për momentin ka shumë pak libra në shqip, kjo për shkak që do të thonë është hala platforme re edhe në shan njerëz nuk janë shumë të mësuar me idenë e e-books edhe me audiobooks. Është pak më vështirë edhe me komunikuar ndoshta edhe me qoftë edhe me autorët apo me shtëpitë botuese, tu pas parasysh që nuk kemi ende eksperiencë në librat digital. Por gjithçka është digitalizuar sot, gjithë botën e kemi në telefon dhe meritojmë pas edhe librat. Patjetër shumë. Shumë që ose s'po kemi kohë ose s'po kemi ku më gjet, le të mbajmë në telefonet tonë. Por dua të di se si është pritur edhe nga shtëpitë botuese dhe njëkohësisht nga autorët e librave kjo platformë. Me çfarë syre kanë pa? Deri tash ka pas në shak kombinim të pritshmërive dhe të komenteve të ndryshme, patjetër që ka shtëpi botuese që janë shumë të interesuar për me
i publiku librat e tyre. Disa prej të tjerëve që ishe përmendëm në shkak për shkak të kulturës së leximit në përgjithësi në Kosovë ka qenë pak më skeptik, por ka interesim shumë të madh deri tash çuditërisht, sepse është një platformë Reddit që nuk është shumë e njohur në shanë Kosovë, por është publikuar prej ideja të si platformë dhe ka pas dikon disa shitje për Rumanisë dhe për Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka pas kryesisht libra të sepse libra për platforma përmban edhe libra anglisht, 1400 libra në gjuhën angleze, kështu që ka pas edhe anglisht, po edhe shqip që kanë vlerë njerëzit prej Rumanisë dhe prej Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në përgjithësi ka komente shumë pozitive, njerëzit është entuziast, për në anën tjetër më thonë ideja është me të përtu dhe tek ata që inicialisht nuk kishim qenë të interesuar në një platformë për lexim, sepse çaj është ideja që është me rrit në shkallën shkollën e lexueshmërisë në përgjithësi në Kosovë. Ka pas shumë komente për emrin, e di që është një emër i veçantë, nuk është një emër që të asociohet me diçka ose me diçka tjetër, kjo është më shumë në shani far ide abstrakte e vet autorit, por më ne që veç pse ka një emër karakteristik, është masaneje veçanta e saj, sepse ty më një herë të bën kurioz. Sepse nëse kish më qenë diçka më, ku diun më klishe, lexoj libra ose më ne që nuk kish më qenë ose çash interesante dhe nuk kishe më shumë me depërtu të një audiencë që nuk e flet detyrë me gjuhën shqipe. Po më duket ju po depërtoni gjithandaj, thatë në Texas edhe në Rumani keni pas shitjet e para të librave. Me sa duke do t'jeni edhe konkurent për platformat të tjera ndërkombëtare, me qenë se keni përmbajtje edhe në të gjuhës angleze. Po shpresoj, po fokusi jon është kryesisht në shqip fals, pra në Kosovë, në Shqipni dhe kudo që ka shqiptar, po edhe në diasporë. Me thonë drejtën, hiç qëllimi nuk është i çenit biznes, as nuk e kemi menduar çat pjesë, për neve nuk është rëndësishme. Do të thonë krejt pagesa që ndodh zakonisht është shkëmbim mes autorit edhe mes lexuesit, po ideja është vetëm e ofruar një platformë të tillë që njerëzit me lexuar më shumë, edhe që vetëm pas më të çastshme. Edhe në fillim kur e kam dëgjuar krejt idenë, do të kam thënë se okay, po ku jemi në këtë pjesë, sa mundet me çën efektive etj etj, po mjafton shumë vetëm 30 minuta me udhthu në krejt platformë. Formën, mi pa gjitha opcionet që i ofron, gjitha shërbimet që i ofron dhe masa ne gjithë qysh kemi kryu një lidhshmëri me to, se është tepër interesante në përgjithësi. Për shembull, mund është me pa, edhe puna e shkarkimit, mund është me marë në format të ndryshme, janë EPUB, është MOBI, është PDF, varsisht prej formatit që ty të intereson, mund është me dërgu direkt në Kindle, pra Kindle ka njerë që kanë Kindle, unë projekte lezoj në Kindle kryesisht, e mundin direkt me dërgu atje, masa ne e mira është, mund është edhe për shembull me lezu nga pak, vish për me ditë qka do me thonë, shu një farë preview të librit, ose të, dhe me thonë, audiobook që mund është vishë të mi dëgju para se me bilet, a zonë krejt libën e gjonat të tjera. Po e përmendëm që ideja është me pasa ma shumë qasje, me qenë e qasje shumë për të gjithë njerëzit, edhe me ndoj që a mundet me qenë për prinder është një farë shtyse shtesë, që me qenë se ankon që fmit po përdojnë një sot jashtë dhe unë shumë teknologi, që pa tjetër i ka dhe të minat e veta po edhe anë negative, e nësha është mirë që të pak të me qenë se tash është vetë se fenomen përdorimi i teknologjisë, me të ndu qëshmi abu ma të efekshme fmive, e konsideroj që platforma mundet me qenë një hap sa do i vogël për mishtime lezu diçka pak më shumë online, sepse është më interesante ose për shkak për audiobooks ose me gjithë mënyra që fëmijëve në përgjithësi do të më interesant, sepse ka libra edhe për fëmijë që janë jo vetëm për tritur. Disha ndalem këtu pikërisht sa i përket moshave. Kujt i dedikohet? Gjitha moshave? Të gjitha moshave. Kush do të dëgjojë me lexu, edhe me dëgju. Ka më pas prej libra prej fëmijëve 4-5 vjeç, e tutje, kështu që krijt varësisht masën edhe çush ka më qenë interesimi dhe autorëve edhe i shtëpive botuese, po dhe njerëzit që dojnë me i shtu shkrimet e veta, kështu që çaj është ideja që më pas kështu libra për të gjitha moshat. Unë për vete konsideroj që më shumë ti në shapsin student vet, po më shumë ti na kemi më apo hajrin se unë studoj sociologji dhe për secilin lan që kemi 4-5 libra minimum që kemi të detyrueshëm i lexuar dhe një avë të tjera të këshillueshme, edhe patjetër që s'kemi parë me blisesin libër, sepse seri libër kushton 10 euro plus. Kështu që për ashtu ish dashur me qenë goxha të pasëm për me mujt me përballu shmenzimet e gjitha librave. E konsideroj që nëse janë online mund të gjej edhe si përmbledhje falas. Do thonë hiç pa pas nevojë me investu i ki online si përmbledhje falas ose janë shumë atë lira në çmim edhe shumë atë çastshme në çmim, edhe më pasani mundesh me lexuar gjitha librat që ty të duhen. Se ndryshe mbetë ashtu sorollat në për libraritë e Prishtinës, ajo e ka ose ka ajo ka një skript që është jo legale. Vet, por jo kur je student, është shumë e sikletshme. Sakt. Edhe mase ne kur flasim për drejtat e autorit, shumica janë të skripta jo legale në fakt, sepse nuk e kanë lejen e autorit për ribotim. Sigurisht, dhe këtu do ta bëjmë një tik, një blu tik. Po le të ndalemi pak edhe tek pjesa tjetër që do të ndikojë shumë mirë, sepse na e dim që çka nënkupton edhe printime i tyre. Sa drojnë shkojnë me u botu librat, për këtë arsye do të ndikojë shumë mirë edhe në ambientin tonë. Sidomos
tu e patë parasysh që dje ka qenë dita e tokës. Që një farë kombinimi interesat i ditës tokës edhe ditës librit pikrish për këtë qashe, është shumë e vërtet edhe për potencij që edhe shumë i reshpikohë ma e që ta gjithë shka është digitalizume edhe për nështë shërbime që nuk i kemi ashtë nevëjshme të digitalizume dhe është mirë me e shku drejt qasoj edhe pa ditë që kjo i kontribën një azakone shumë ambientit dhe shumë ma mi për ambientin edhe për drojnë të masën edhe për përdorimin e librave. Së zakonisht libra masë janë të vjetër, shumica i përdorin kudione për nështa për ndezje të zjarët. Po, jo, si në gjërësht, po pas rastit të tila edhe di që egzistojnë kështu edhe fenomene edhe online që shpjegojnë këtë qasë. Nuk e kemi najdele shkëmbimit të librave të vjetër. Kështu që, mërë se kudione përbëndu ku do ajë libra, kur vjetërohet. Kështu që, me pas ma të qasë. Me online bërë nuk vjetërohet kura, edhe nëse libra kështu fizikisht nuk kam, po, s'kam Zdi mu dokë që për një me ajdi nga librat. Jo, kom pa gjona të hila. Po, e vërtet është. Për fatë të keqë. Patkecësht, edhe një pjesë tjetër nëse vishë digitalizohemi tanë se është edhe nuk vlemë libra, qysh me zbukuru dhomën. Jo, pyetje shumë e mirë. Të printone vishë posterin edhe, lani vishë posterit e libra, kopertinën. Jo, pa tjetër, se gjithmonë ka me pasë edhe njerës që kanë me qenë kështu fanatik të librave fizik. Edhe kjo është kriti kuptushme, më varë për natyres së njeriut, dikush është tepër e ka të randësishme me pasë fizikisht librën për me e ledzu. Por ideja është me tentu edhe me qenë në hap me kohën, me qenë se diçka për digitalizohet është shumë e qasëshme edhe më shumë letë. Leta kënë opcionin njerës edhe pasë e ata vetë vendosin. Edhe ne edhim që është shumë e thjeshtë gjithçka në një hapa të tjerë në të ardhëmën, apo gjithë të gjithë dhëtë vijë me ko? Pa tjetër, gjithë shka ka marrë me ko, pa tjetër, por ideja është me pasë sa ma shumë libra, dhe kështë shumë vishë për shpëzoj rasin, për me ftu shëpit bëtuse, për me ftu autorit të ndryshëm, që me e përdor këtë mundësi në të mirën e tyne, edhe në qose kanë bëtu diçka, edhe në qose nuk e kanë bëtu e kanë mundësin për me e shtu në platform, edhe po ashtu në të njëjtën kohë me ftu shqetarët ku do që janë, sepse thamë që na potentuna njerës që flasin shqip, ose që dojnë me mësu shqip në krejt botën, për me lezu libra dhe vishë për me shletu platformën, është që qasme dhe falas për Android edhe për iOS, po ashtu dhe si website nëse nuk kanë vend telefonës të qka të qohë. Edhe atë në që kanë buni për shtypje, ata që do t'i ledzojnë librat për neve, edhe ata me siguri do të pasurohen shumë, dija atyre do t'jetë shumë me zgjëruar, me qenë se do t'ket edhe persona që do t'ledzojnë për neve. Sakt, po, edhe ka me pas moshat të ndryshme mju për 7 veshët dhe gjusit, nësë është një liber për fmi me qenë një fmi në shatë të ledzu. Unë e kom ledzu disa libra gondje, po e shetë që flasë gogja shpejt e kisha problem, më ka dosht mëri këthy me ledzu librat ka dalë dole. Vesh librat e fmive në përmend që ka edhe shumë 33 apo dhe moshave të ndryshme që kanë qenë si narator, kanë përkthy libra edhe krejtë e kanë bo qysh prej fillimit të platformës kur s'ka qenë alo ide për me egzistu si platform e mirë fillë si aplikacionës e website edhe ka shumë një ekipi madhe njerëzve që janë të po ashtu të shpërndarë në për botë. Mene që kjo pikrës është e bukra, ki njerëz në shapë prej Stambolit që përkthejnë libra në shqe për neve, që ingjezojnë libra ose për këtë botë, se mene që ajo është e bukra, kështu me pru botën në Kosovë, po dhe me tregu Kosovën të botë, apse jo. Juroj shumë suksese dhe të falimderit shumë Agon që ke qenë studio. Pikrës në këtë ditë shumë të rëndësish me povesoj për ledzimin. Sakt, falimderit shumë juve për mundësin, është natësi dhe për shpresoj që sot në vjatë vijime suksese platformës prapë. Me zi presim, veç kërë një suksese se nuk e presim me u boni vjatë. Falimderit.